Këshilli i Lidhjes Demokratike të Kosovës sumblot të premten për të diskutuar për situatën e krijuar pas vendosjes së taksës për prodhimet serbe. Pas takimit, shefi LDK Isa Mustafa tha se vendimi qeverisë për produktet e Serbisë e të Bosnjë-Hercegovinës është i pamenduar si duhet. Tu bo pazar, dikush ka thonë për arrisim 30%, tjetëri ka thonë 20%, tjetëri ka thonë rrit 100% se ata meritojnë 100%, do thotë rritja edhe telse nuk është bërë rritja në bazë të një analizet mirë. E si pasoj e kësaj, ish kryeministri i Kosovës tha se partia që drejton është këmbgulëse në rëzimin e kësaj qeverie. Mund të flasë për një qëndrim konsistent edhe një qëndrim që ne kemi paluatëshëm për mërzu e qeveri. Do të ne po bashkëpunojmë me vetë vendosin, do të bashkëpunojmë sa të mundim edhe me partinë socialdemokratë. Bile si pas Mustafës ka një mori arsyesh pse kjo gjë duhet të ndodhë. Ata që në pështetin të gjohë, natyrisht të qeverisin me njerëzë që nuk kanë probleme liqë. Prandaj, Mustafa tha se duhet krijuar kushtet për zgjedhjet e reja.